Përshëndetje mrekullit, përshëndetje njerëz të dashtun, përshëndetje miq të dashtun. Dhe ky video me të vërtetë është një video që nëse i përdorni këto pyetje, ju do të filloni ta kuptoni mendjen, ta kuptoni programin, ta kuptoni që inspirimet që ju vijnë nga brenda të filloni të bëni, domethënë veprim në drejtimin e asaj që ju çon deri te plotësimi i dëshira, plotësimi i gjërave, plotësimi i vetës, paqja brenda jush. Dhe në momentin ku un kam fillu, do të thon me video, edhe mua më kanë ardhur mendime dhe kam thënë, "Okay, Valentina, nëse nuk më ka ardhur nga brenda, për shembull, 1 vjet e kam pa veten të dal para njerëzve sepse unë dhe jam kjo dhe një mentor që unë e përcjell dhe e kam dëgju kur ka thënë, aty ku ti ke frikat më të mëdha, aty më shefet potenciali yt." Unë kam pas shumë frikë të flas para njerëzve sepse kam pas bindje se nuk do të më fol, jam femër ashtu kështu, domethënë bindje nga njerëzit tjerë. Dhe në momentin ku kam dashur me bë video, ka fillu trena të zemrës, ka fillu që të ndihem pak, edhe pse kam medituar, edhe pse kam mes, domethënë, gjatën këtë drejtim me investim shumë në vete dhe prap ajo friga se domethënë mendimet dhe momentin kur kanë ardhur mendimet, unë i kam bë pyetje vetit. Sepse ai inspirimi nga brenda më ka thonë dil fol. Fol për këto gjëra. Dil fol Tina, ti un jam, domethënë unë këtë kam bën jetë private me njerëz të afërm dhe aty e kam pas se sa kam ndikim te njerëzit tjerë dhe pikërisht un kam qenë ajo. Ti je asgjë nuk bëhesh. Dhe momenti kur kam dashur me bo video, pse pju tregoj se nuk ka rëndësi historia jeme, ka rëndësi që ju ta merrni thelbin, që ta merrni kuptimin e kësaj se sa herë në jetë na nalin menimet apo na fusin në të merr. Dhe momenti kur i kam bo vetit pyetje, Tina, domethënë ka ardha ajo që un ta bëj video, dal të flas, ajo dëshira. Dhe pastaj mendimi më ka përzi dhe momenti kur e kam pyetur në vetin Tina, nëse nuk i kishe pas tash këto mendime, çka kishe bën? Thashe kisha bën video, edhe kam dalë kam bën. Në momentin kur ju doni me vepru diçka, me thirr dikan ose me bë diçka, ajo vjen nga intuita njerëz. Dhe në momentin kur ju doni ta bëni, e lejoni mendjen mu përzi dhe mendja nga ato programet, ato që i keni thellën veti, ju thot, "Okay, jo mos e thirr, se po i pengon, a i personi ka shumë pun, ka këto gjë," dhe me thonë edhe mendja nuk len me vepru. Në momenti kur ti e ndjenë se duhet ta besh, dhe mendja të përzijet, pra bë një pytje vetit, nëse nuk i kisha pas këto mendime, qka kisha bo në tash? Kishe vepru, sëpse shpesh njerëzit shpesh në shumicën e rasteve i ndalon frika, i ndalojnë bindjet, i ndalojnë ato mendimet e veta. Për shembull, nëse jeni duke nejt në shtëpi dhe tash flas për ato femra të cilat xhelozojnë dhe krijojnë tmerrën e kokë, veç e shohin partnerin me tjetrën dhe në atë moment kur ju ti keni ato mendime, ta bani pyetje vetit, si isha ndiju në tani nëse nuk i kisha pas këto mendime? Ti ishe ndin paqë. Dhe ashtu fillo mundisa, ato janë vetëm mendime njerëz dhe si që kam spjegu diri me tani gjitha ato, nga gjërat që kemi shumë frikë, nga gjërat që shumë i mendoj me gjërat ato edhe manifestojmë në jetë. Dhe ju manifestoni ndoshta jo direktate, por manifestoni situata ose në gjarje që ju mendoni se me të vërtetë është ashtu. Sepse keni kriju bindje, keni kriju asi mendime. Dhe kjo vlen për gjitha, dhe më thonë, banja pyetjen vetës, çfarë kisha bërë tani nëse nuk i kisha pas këto mendime. Për shembull, nëse shihni një njerëz në rrugë që kërkon të holla dhe shpirti don me dhan, ajo ndjenja është jep se ka mjaft për të gjithë. Ka mjaft, jep. Tash diçka po sillet kënej, tash kanë më thon njerëzit Valentinën për rrethojnë engjëjt, se në disa video shifën disa gjëra që unë nuk e kam ditë, njerëzit tjerë i kanë vërejt. Nuk e di, gjithçka është e mundur, sepse çdo gjë dhe është energji.
Ndoshta jam e rrëthume me endrit të ndryshëm, si do të qopë, njerës. Përdorni këtë metodë, pytë në vetën, ku kesh aty të së dollan tjetër tim, kesh të një person që kërkon, dhe dhe më thonë shpirti do në me dhonë, sëpse din se ka mjaft, jetonë në bolek, është përshdo që është, dhe më thonë bolek, ajri, natyra, është do që uj, toka, lisat, neve që jetojmë në bolek, jetojmë në pasurit madhe, dhe pastaj, mendja nga ato mungesat e veta që ka, nga ato përjetimet që ka bon, nga ato që i ka përjetu, thot, ti do në ti gjerish, ndoshta 10 euro, t'ja japish ati personi dhe në momentin kur ti nuk e ben, dhe më thonë, ndalon ndoshta disa minuta shikon për të folin kuletën, si do që i thush, shikon dhe pastaj, mendja të thot, jo, po ti kemi pagu fakturat, nuk kemi mjaft për të gjitha, nuk dalin, dhe vëthon ato mungesa, ja mungesa që ti ndoshta edhe për momentin je ki realitetin ashtu, po nuk veprëm nga jo, pastaj mund të pytish vetën, okej, si do që e ki emrin, nëse nuk i kishe pas ti këto menime, qka kishe botash? Dhe kjo njerëz ju ndihmon shumë, ju ndihmon që me vepru nga zemra, që me fillu me jetu me zemër, që me fillu me jetu ashtu siç ne jemi në vërtetë. Është një metodë që unë e përdori tash sa kohë dhe me të vërtetë më funksionon shumë mirë dhe shpesh herë edhe unë kam pasë të shta mendime për gjera që unë kam fillu me basë të shka dhe më kam ndalu dhe pasaj kam ban këtë pytjen, okej, nëse nuk i kishe pasë këto menime, qka kishe bati tash? Edhe ju, nëse kryoni të merë gjerat e ndryshme, friga njerës që gjerat i paramendonin kokë, që nuk egzistojnë dhe trupi ju i përjeton çdo herë, njëtat e të njëtat, i jep një skenare, filma, se trupi nuk e din dalimin, trupi i përjeton si për një me, dhe ti kryu të ju gjitha ato në aloni edhe pyetje vetën, nëse nuk i kisha pasu në këto menime, si isha ndi. Dhe me njëherë do të ndjeni ma mirë, do të ndjeni në paqë, dhe për shto që në jetë bërja një pyetje në vetit, nëse si kisha pas tash këto mendime, si isha ndi, ose qka kisha ban këtë moment, dhe atë e beni dhe ashtu ndjeni njerës, sepse me të vërtet, duke e ben shdo herë, do t'a kuptoni mendje, do t'i kuptoni bindje, do t'i kuptoni frigat, do t'i kuptoni skenaret, ato që ju keni kriju në kokë, se këtu po ndëgjohet Liani, po lunë këtu. Atëherë ju përshëndesh shumë, përdorni për çdo gjë këtë metodë dhe ju çdo ditë më shumë do të filloni të jetoni ashtu siç ju jeni në vërtetë. Do të filloni do të jetoni më shumë të lidhur me zemrën, më shumë të lidhur me shpirtin tuaj dhe do të shikoni edhe të tjerë në atë mënyrë, do të veproni në atë mënyrë dhe do ta kuptoni se mendja është një program dhe do ta riprogramoni pastaj mendjen ndryshe. Do të filloni të shikoni ashtu siç shikon shpirti. Ju uroj një ditë mrekullueshme, ka vlu mrena meje me bo këtë video tash sa ko, por i ka arë tash momenti, dhe një metodë që me të vërtet, kur ndoni me bo diçka pa marë parasysh, kur ju e ndjeni, kur ju e keni atë valen mrena jush që të veproni që tesni dhe mendja, ju nalë, sepse keni, ju kanë dhonë bindje, ju kanë dhonë friga, gjërat e ndryshme që keni në kokë dhe pyet vetën se çfarë kisha bën këtë moment nëse nuk i kisha pas këtë mendime dhe atë bere sepse mendja do në të nëmbroj, do në të nëndaloj, të mos gabojmë, të mos bëjmë, të mos për nëse nuk ecim, nëse nuk veprojmë, nuk gabojmë, ne nuk mund të dalim jashtë zonës konforit dhe jemi çdoherë të njëjtën jetë monotone, nuk ecim për para, dhe ne nuk jemi ardhë që prap tjetojmë vetëm, si që kam cekë edhe në një video, tjetojmë vetëm ashtu trim, të meditojmë të nditën dhe të mos kryojmë, mas që jetë është një avanturë bukur, kryoni ato gjera që ju keni ardhë, ju keni ardhë me një detyrë, dhe filoni ta jetoni, mos e lëni mendjen më ju përzi, filoni me ndëgju intuiten, në librin e dytë kam spjeku se si ta ndëgjojmë intuiten,
dhe më të vërtet njerëz, kur të filloni me jetu me zemër, kur të filloni me jetu, kur të filloni me ndëgju zemrën e juve, atëherë, çdo herë e më shumë mendja juve ka me hup atë fuqinë, ato programet kanë me fillu më humbë ato frikat, çdo herë e më pak keni mini dikur as pak, dhe keni me qenë komplet vetvetja, keni me jetu ashtu si ju dëshironi dhe keni me marrë bindje gjërat që juve ju shërbejnë. Ju uroj një ditë mrekullueshme, se këtë video e kam bën, e ka bën dhe Liani, dhe ai po bisedon në të vetën. Po, nëse pres me bën një moment tjetër, atër nuk ishte njëjtë, nuk ishte energjia njëjtë. Uroj që me këto pyetje ta qetësoni veten, ta ndaloni veten kur fillojnë ato filmat e ndryshme që ju shkaktojnë, dhe më thonë dhimbje pa qenë asgjë aty, dhe më thonë pa ndolla jo as pak, ato janë vetëm filma që kryoni dhe trupi i jeton ato si të vërteta. Dhe uroj që çdo herë më mirë të ndiheni, çdo herë më shumë ta keni, ti keni në kontroll ndjenjat e juaja, emocionet e juaja, dhe të filloni të jetoni siç thash nga zemra. Të filloni të jetoni ta shihni botën ashtu siç edhe njerëzit tjerë veten ashtu siç ju shef shpirti. Ju uroj një ditë mrekullueshme.